Zoti ambasador, ju jeni në fund të mandatit tuaj dhe për pak ditë ju largoni nga Shqipëria. Përshtypja e parë, si po ikni nga Shqipëria? I was, and I'm still, privileged to have... Unë ndjeva dhe ndjem akoma i privilegjuar që kalova pothuaj 4 vjet në Shqipëri në drejtimin e përfaqësisë zvicerane këtu, në një kontekst shumë dinamik, ku gjërat lëvizin dhe njerëzit janë shumë miqësor. Unë, si dhe gruaja ime, e kemi shijuar qëndrimin ton këtu në Shqipëri. Si e menduat në fillim përpara 4 vitesh ku ju thanë që do vini në Shqipëri? Si e menduat dhe a ka ndryshuar ai perceptim që kishit ju kur erdhën në Shqipëri tash që po ikni? I'm not different than others because first if you hear Albania of course. Unë nuk jam ndryshe nga të tjerët. Në fillim, kur dëgjon për Shqipërinë, ke një perceptim negativ, për të qenë sinqert. Por para se ta pranoja punën këtu, pyeta të njohur të mi, të cilët e njihnin Shqipërinë. Kishin jetuar këtu ose e kishin vizituar, dhe ata më treguan një histori krejt tjetër. Kështu që besova në atë moment dhe e gjeta dhe këtu se imazhi i Shqipërisë është më negativ se sa realiteti këtu. Jam shumë i lumtur që e pranova këtë mandat dhe që e pash realitetin dhe kontekstin dinamik të këtij vendi dhe njerëzit miqësor. Ju thatë perceptimi dhe në fakt ky është problemi më i madh që ne shqiptarët kemi me të gjithë të huaj që dëgjojmë për herë të parë Shqipërinë. Kush e ka fajin për këtë perceptim krijuar për Shqipërinë dhe çfarë duhet bëjmë për të ndryshuar këtë perceptim? I think you're working already very hard, I think, in changing the image, and I see gradually, of course, improvements. Mendoj që ju po punoni shumë tashmë për ndryshimin e imazhit dhe po kërkoni përmirësime. E kam parë këtë në këto 4 vite. Reformat e shumta që po ndërmerrni dhe që janë ende në vazhdim janë impresionuese. This society is moving very fast as a society. Kjo shoqëri po lëviz shumë shpejt. Por natyrisht e kuptoj që për shumë individ këto do duhet ishin më të shpejta. Mendoj se sfida me të cilën po përballeni është që reformat të bëhen në mënyrë të qëndrueshme, të pakkthyeshme. Dhe ajo që ka rëndësi për publikun është që reformat të bëhen në mënyrë të besueshme. For the people it's important that the reforms are done in a credible way. But let's take the justice reform. Le të marrim reformën në drejtësi. Kjo është një reformë madhore e cila kërkonte ndryshimin e një pjese të madhe të kushtetutës, rreth 1/3 e saj. Ju e bët këtë në formë unanime dhe tashmë po shohim efektet e vettingut për disa njerëz. That takes of course certain time, as you see also the vetting law is now affecting certain people. So I think you are moving really. Mendoj që po lëvizni në një drejtim të mirë. Nëse do të merrja si shembull edhe reformën territoriale administrative, në terma Zviceran, edhe kjo ishte impresionuese, e shpejtë dhe e thellë, me shkrirjen e 370 bashkive dhe komunave në vetëm 60. Edhe këtu për ta bërë të qëndrueshme, për ta konsoliduar reformën, kjo është gjithashtu një sfidë. Pra ju keni shumë sfida përpara, por mendoj se drejtimi është i saktë. I think the direction is very correct. Ndalim pak tek reforma në drejtësi, është përmendur shumë dhe është vlerësuar nga gjithë ndërkombëtarët. Por nga ajo që ju keni parë, sa e vështirë në këto 4 vite sepse ju keni qenë në momentin e ideimit të saj deri tek debatet, diskutimet dhe më pas tek votimi dhe tashmë tek implementimi. A është realisht kjo reformë duke ecur në hapin e dur apo do duhet të ketë një marsh më shumë? When I came here, I heard the word speed in many briefings, and I was impressed. Kur erdha këtu për herë të parë dëgjova fjalën shpejtësi në shumë takime informuese. Dhe kjo më bëri përshtypje sepse zakonisht në Zvicrë ne kemi një shpejtësi më të moderuar dhe nuk mund të bënim kurrë reforma dhe ndryshime kaq shpejt. My impression is really that you're moving also in the justice reform fast, but this takes of course time till we have. Përshtypja ime është se ju po lëvizni shpejt, edhe në reformën në drejtësi, por kjo kërkon padyshim kohë, derisa të jetë ndryshuar i gjithë sistemi me qindra gjykatësit dhe prokurorët. Dhe këtë nuk mund ta kryesh në vetëm pak muaj. Kjo kërkon disa vite. Sfida është që të mbahet ky ritëm dhe të tregohen rezultate, që këtë reformë e keni me gjithë mend. So I think that's important that people also. Për shembull, të provosh se ku i ke fituar të ardhurat. Ka rëndësi që publiku të besojë që reforma po kryhet. Është edhe çështje perceptimi. Pra, edhe ju po thoni që duhen kapur peshqit e mëdhenj, nëse përdorim të terminologjinë e bërë në modë të kohët e fundit, që dhe ju kërkoni rezultate dhe ndoshta është ky termi i dur, të arrestohen peshqit e mëdhenj? I think, you need to follow the procedures, and if there are, of course, duhen ndjekur procedurat dhe nëse ka aspekte ligjore, atëherë po. Duhet që drejtësia të veprojë për të gjithë.
also, do justice to everybody. As a Swiss, I say. Si Zviceran, unë e them, se cili person është i njëjtë përballë ligjit. Duhet që të trajtohen të gjithë njerëzit njësoj. Mendoj se gjërat ndryshojnë kur vjen fjala tek perceptimi. I see very much that things change also in the perception. I think one, of course, challenge is also within society. Këtu ju keni një sfidë si shoqëri. Njerëzit nuk i besojnë njëri tjetrit ende. Dhe me keqardhje e them, kjo kërkon pak kohë, por mendoj se ju po lëvizni përpara drejt të besuarit dhe të respektuarit të njëri tjetrit. Për shembull, në fillim u shtanga kur u njoha me kulturën politike këtu. Për një diplomat të huaj nuk kuptohet lehtë që në ditët e para. When I listened and got to know the political culture here. I think ju keni një debat tepër të polarizuar politik. Pam edhe këtë javë që pati përsëri bojkot dhe si mjet për zgjidhjen e problemeve, ky nuk kuptohet nga ne si Zviceran. Of course, for a Swiss, I think that's not understandable. We think dialogue. That's the way to Ne mendojmë dialog. Dialogu është mënyra e duhur, sepse mund të mësosh edhe nga armiku politik, mund të vështrosh nga pamja e kundërt dhe kjo mund të sjellë përmirësim. Për të gjetur zgjidhje, duhet afrim me njëri tjetrin dhe kjo bëhet me dialog. Këtu shoh që është bërë pak progres, por jo aq shpejt sa tek reformat. That's achieved through dialogue. And I think there I also see that progress has been made, but I think there maybe it's not as fast as in the reforms. Me që jemi në moment letimi kyç për Shqipërinë, për të ardhmen europiane të Shqipërisë, ku jemi në prag të marrës një vendimi për hapjen e negociatave për Shqipërinë. Nëse Zvicra do të ishte vend antar dhe do duhej të kërkohej mendimi juaj, çfarë mendimi do t'i jepni qeverisë qendrore në Bern? I posed this question to myself also if we would sit at the table of the 28. Of course, we are also European. Ja kam bërë këtë pyetje edhe vetes që nëse do të ishim ulur në tryezë me të 28 vendet e BE-s, do t'i përgjigjesha kështu. Ne kemi një program bashkëpunimi këtu për shumë vite dhe sapo e rinovuam këtë për 4 vitet e ardhshme, 2018-2021, dhe ne rritëm asistencën tonë me 20%. 20%. What does this mean? This means we think Albania has performed well because the overall envelope of Kjo do thotë se Shqipëria ka ecur mirë sepse buxheti ynë për bashkëpunim ndërkombëtar në rang global nuk ka patur rritje, por në rastin e Shqipërisë e vlerësojmë dhe është problemi ecurinë e mirë. Pra kemi një përshtypje pozitive se ju po lëvizni me reformat, jo vetëm me drejtësinë, por edhe me energjinë. If I look at the bills and the informality, I think it has reduced. Of course, it's always not. Nëse shohim formalitetin, mendoj që është ulur, por kjo nuk mund të ndodhë nga njëra ditë në tjetrën. Kërkon kohë. Vlerësimi ynë është pozitiv. Take a look when I came here. Për shembull, kur unë erdha këtu 4 vite më parë, pyetja ishte: a do të marrim statusin e vendit kandidat? Dhe disa muaj më vonë ju e morët këtë, në qershor. Kur e krahasoj me vende të tjera, atyre u është dashur më shumë. Prandaj mendoj se jeni në ritmin e duhur. If you compare with other countries, they took a lot longer, so in my view, again, you are on the fast track. Ndoshta nuk jam dakord me ju këtë pikë, pasi vendet e tjera, që letimi me vendet e rajonit, kanë pasur probleme artificiale. Marrim rastin e Maqedonisë, e cila thjesht për shkak të emrit nuk janë hapur negociatat, ose Serbia, e cila ka problemin e Kosovës, apo Malizi, i cili më njëherë pas përfundimit, pa ndoshta janë perceptimin tonë jam më përpara se nesh, kështu që ndoshta do duhet t'ju kundërshtoj në këtë pikë. I see that and I see, but in a way I would say it's moving fast. Of course, it started from a lower level. So it's E kuptoj këtë, por mendoj se Shqipëria e pati piknisjen në një nivel më të ulët dhe tani duhet ka ritmin e të tjerëve. Varet nëse e sheh në terma absolut apo sheh kao. I think the direction is very positive, but of course I think if I look for instance and I think there Mendoj se kao është pozitiv, por nëse shoh institucionet publike, gjendja është disi delikate. Është bërë punë si në rastin e administratës publike, është promovuar rekrutimi i bazuar mbi merita. E gjitha kjo po lëviz, por zbatimi nuk është kryer gjithnjë si duhet. Por lëvizja është në drejtimin e duhur. In this sense I would say, you always have to see two partners with the EU, because Switzerland is also not in the EU. We negotiate also with the EU. Duhet thënë edhe se janë dy palë, në njëra anë BE vetë. Edhe ne si Zvicrë nuk jemi në BE dhe na duhet të negociojmë me të. BE duhet jetë gati gjithashtu. Në lidhje me vendimin që pritet nga vendet anëtare në qershor, do të ishte me vend që Shqipëria të vazhdonte reformat, të lëviz përpara gradualisht në mënyrë që të jeni gati për bashkimin evropian. That you are ready, then maybe
at any stage to just go towards European Union. Because në fund të fundit nuk është BE qëllimi në vetvete, por janë shërbimet më të mira, jetë më e mirë për shqiptarët. Kjo ka rëndësi. Kjo është ajo që duan shqiptarët. E them shpesh që nuk është e vështirë të qeverisësh dhe të drejtosh shqiptarët, pasi ju jeni europian. Ju nuk keni probleme me fqinjet, prandaj këtu jemi të ngjashëm me Zvicrën. Siç kemi të ngjashme edhe malet dhe ujrat, si ne edhe ju jemi miq me BE-n. But I think we are friends with Europeans. Me që më përmendët pak male dhe duhet ndajmë dy pikë. Në mendimin tim mua më duket pak egzageruar krahasimi që i bëhet Alpeve të Shqipërisë me Zvicrën. Mos ndoshta kjo është një gjë e tepruar që bëhet për Shqipërinë, sepse realisht ne dimë si janë Alpet e Zvicrës, ose ata që kanë qenë nga parë, ne dimë si janë dhe Alpet tona. Më mungojnë shumë gjëra. I mean, beauty is always debatable, of course, but about that you can of course say you have even a plus. Bukuria është gjithnjë e debatueshme, por ajo që mund të them është se ju keni avantazhe plus. Ju keni edhe Bregdetin. Ajo që ja fascinon më shumë zviceranët dhe europianët që vinë këtu, më tepër se sa plazhet dhe Bregdeti, është ajo që Alpet tuaja janë të egra, të pa eksploruara. Still somehow some adventure that you can live, and I think you see also. Këtu mund të përjetosh edhe një aventurë dhe sheh njerëz shumë mikpritës në zonat rurale. Pra nuk janë të krahasueshëm në këtë sens. Por shumë zvicerani duan malet dhe numri i turistëve zviceran në Shqipëri u dyfishua nga 2016 në 2017. Prandaj mendoj se ka potencial për rritje në sektorin e turizmit, që sjell të ardhurat dhe krijon punë. For Albania to increase in the tourism sector. And that gives then also income and creates jobs. Zvicra në fakt në gjithë këto vite ka qenë një nga mbështetjet kryesore e Shqipërisë me projekte dhe investime të rëndësishme. Por duket se ato janë fokusuar në projekte kyçe, arsimi profesional, por dhe rregullimi një sër probleme vështira që kanë Shqipëri. Pse janë zgjedhur pikërisht këto sektor ku Zvicra jetë më shumë e fokusuar? Nuk po themi që nuk ka bërë investime në fusha tjera, por duket se ku ka një vëmendje më theksuar në këto sektor. What we see in Albania is that there are a lot of needs, so we could spread our cooperation in many fields. Ne shohim që Shqipëria ka shumë nevoja dhe kështu mund të përhapeshim në shumë fusha përmes programit të bashkëpunimit. Por ne zgjedhim fusha dhe sektor ku mendojmë se Zvicra mund sjell vlera të shtuara. Këtë e gjejmë për shembull në arsimin profesional, në atë që quhet sistemi dyfisht, ku stazhieri, çiraku, kalon gjysmën e javës në një biznes duke bërë punë praktike dhe gjysmën në shkollë. In school. So I think that's a combination. That's a very popular education in Switzerland. Kjo mendoj është një kombinim i mirë. Është një arsim shumë popullor në Zvicër. 2/3 e popullatës shkojnë përmes këtij arsimi. Është edhe çështje reputacioni. Mendoj edhe në Shqipëri ka nisur të vlerësohet. Because you have possibility then to even do modular upgrades. Në Zvicër ke mundësi që përmes moduleve të rritesh në nivelin arsimor dhe tregu i punës i kërkon të arsimuarit në këtë formë. Pra me këtë përvojë ne mendojmë se mund të mbështesim Shqipërinë për të ulur papunësinë e lartë të rinjve dhe për ta bërë tregun e punës më të përputhshëm me nevojat e bizneseve. Në Zvicër niveli i papunësisë është nga më të ultit në Europë dhe kjo vjen kryesisht nga ky sistem që kemi. Edhe vendet e industrializuara po shohin modelin ton si shembull. Në këtë sektor ne mund të frymëzojmë dhe t'ju japim ndihmë teknike se si të përmirësoni gjendjen ekonomike. Inspire you and give you some maybe technical hints in a way. Po kështu doja të përmendja sektorin e energjisë, hidrocentralet, gazsjellësin Transadriatik, i cili është një kompani ndërkombëtare me bazë në Zvicër. Projekti TAP në fillim u nxit shumë nga Zvicra dhe tashmë duket mirë për Shqipërinë sepse është një situatë fito-fito me fitim të dyanshëm. I think it's now I'm very happy for Albania because I think it's really a win-win. TAP krijon punë dhe jep formë dhe ndryshon ekonominë. Pra edhe në këto sektor ne mendojmë se mund të sjellim ndryshim dhe prandaj investojmë. We think we can make a difference and that's why we invest in sectors where we think we have something special. Zotë ambasador, sa mendoni që ka ndryshuar në këto 4 vite kjo që sapo ju thatë, pra si keni gjetur arsimin profesional kur erdhët dhe si po e lini tashmë? Dhe mendojnë se keni kontribut ju personal nëse kjo është rritur?
I see a big change. I mean, I'm told that the enrollment rate in vocational schools has increased by 30%. Unë shoh një ndryshim të madh dhe shoh që regjistrimi në shkollat profesionale është rritur me 30% dhe kjo është fantastike. Për shembull, e kam parë gjatë momenteve të ndryshme një shkollë profesionale në Lezhë dhe dalloi një përmirësim gjigant për sa i përket studentëve. Por edhe në lidhje me partneritetin me bizneset, sepse shkollat kanë nevojë për lidhje me bizneset dhe bizneset duhet ofrojnë vende për praktikant. Këtu ka patur ndryshim të madh që vjen edhe për shkak të mbështetjes nga ministritë përkatëse. Ministritë dhe autoritetet përgjegjëse për këtë sektor kanë qenë të hapur, kanë vizituar Zvicrën, kanë marrë ide të reja dhe më pas i kanë zbatuar. Implemented it. For instance, I take the example of the. Për shembull, panairi i aftësive që kryhet çdo vit, ideja origjinale erdhi nga Zvicra kur ministri i asaj kohe vizitoi Zvicrën dhe pa një gjë të tillë. The original idea came from Switzerland. Then the minister went to Switzerland, saw it. Në fillim me pak ndihmë nga projekti Zviceran për arsimin profesional, por këtë vit u krye pothuajse nga vetë institucionet shqiptare. On its own. So I think that's the goal. It doesn't matter where it comes from. Qëllimi është që Shqipëria t'ia dalë vetë dhe në arsimin profesional ne shohim që për një kohë të shkurtër kjo po arrihet. In this vocational training, that's a very successful, I think, achievement in a very short time again. Zoti ambasador, cilat janë marrëdhëniet tuaja me politikanët shqiptar? Si mund t'i konsideroni politikanët shqiptar? I think politicians are people like everybody else. They have their strengths, they have their weaknesses, and politikanët janë njerëz si gjithë të tjerët. Ata kanë anët e forta dhe anët e dobta. So I think they have also to. Ata janë zgjedhur nga populli dhe i duhet të zbatojnë vullnetin e popullit, ta respektojnë atë. Në këtë sens mund të përpiqesh të ndryshosh ata përmes të votuarit ndryshe. Kështu është në demokraci. Nuk janë politikanët që ndikojnë tek votuesit, por janë votuesit që duhet të zgjedhin politikanët. The politicians who influence too much the voters, but it's rather the voters who have to choose their politicians. Në këto 4 vite, 2 momente, cili ka qenë momenti më i vështirë si diplomat, momenti më i bukur? I think the best moment was, or one of them, I mean, it's not the best, but I think one of the very good moments Një nga momentet më të mira që kam përjetuar këtu është kur kam parë mikpritjen e njerëzve në zonat rurale. Kur më kanë ftuar për kafe në një mënyrë shumë miqësore, ose kur kemi patur raste të inaugurimit të qendrave shëndetësore përmes një projekti me financim zviceran. I remember some moments when we had the opportunity, for instance, to fytyrat e njerëzve në Cakrën, në Fier, mirënjohjen e tyre, kur sheh se si mund të bësh ndryshimin në jetët e njerëzve, këto ishin momente shumë të mira. I think more difficult moments, I think I almost didn't go through. I mean, ndërsa nuk e kam të lehtë të gjej momentet vështira. Ndoshta kur më duhej shumë durim gjatë negocimit të disa çështjeve, apo kur administrata nuk është ende në nivelin që pritet, si në rastin kur na duhet të ecnim përpara me marrëveshje, të cilat ishin bërë 2 vite më parë. Por prandaj jemi dhe këtu, që të ndihmojmë të përmirësojmë situatën. But I think that's happening everywhere, and I think that's why we're here in a way to help improve the situation in Albania. Çfarë do mëngoj nga Shqipëria më shumë? Njerëzit në një ushqim i veçantë, në një vend i veçantë që nuk do shkonin më. Of course, my favorite place, one of my favorite places, is besides walking on the beach, because we don't have the beach. Një nga vendet e mia më të preferuara është maja e qafës së Llogoras, ku ka një pamje shumë të mirë spektakolare të detit jon. I think it's a spectacular view. Kjo do të më mungoj, por gjithashtu do të më mungojnë edhe njerëzit shumë miqësor. Një gjë tjetër që do të më mungoj dhe nga e cila ka mësuar shumë është arti i improvizimit që zotrojnë shqiptarët, nga i cili edhe ne zviceranët mund të mësojmë. Of Albanians, I think that's also something where we can learn as Swiss from the Albanians. Kjo nuk do thotë që ju nuk do vini në Shqipëri për pushime, me që ju pëlqen pamja nga qafa Llogoras. Of course, I think it's not the last time that I have been in Albania. Natyrisht kjo nuk është hera e fundit që do të jem në Shqipëri.
Pas kësaj kohe këtu, kam krijuar shumë lidhje dhe jam i impresionuar me marrëdhëniet personale që kemi krijuar, dhe këto do të qëndrojnë si kujtime. Por do të përhapim mesazhin për Shqipërinë edhe tek miqtë të njohurit tanë gjithashtu. Dhe me këtë kontribut modest, shpresojmë të ndihmojmë Shqipërinë që të jetë në hartën e këtij rajoni dhe në atë botërore. Me një pyetje e fundit, zoti ambasador, në atë dosje voluminoze që ju do t'i dorëzoni pasardhësit tuaj. Realisht çfarë këshillash, ato që mund të themi, çfarë këshillash do i jepni? Çfarë duhet të ketë kujdes në Shqipëri dhe çfarë duhet pikat që ai duhet të ketë më shumë kujdes në punën e tij? I would say play a good partnership that you Do t'i thoja, luaj rolin e një partneri të mirë, dëgjoj ato çka ka nevojë Shqipëria dhe gjendjen ku është, i fleksibël, dhe kjo është pjesë e punës sonë, që të jemi të ndjeshëm ndaj kulturës vendase. Është mirë që pasardhësi im të vazhdojë me linjat e vendosura dhe të respektojë specifikat e Shqipërisë. Ajo që është e natyrshme për zviceranët është që të theksojmë rolin e qytetarëve në demokraci. Dhe këtë e kam thënë në disa raste më parë, por që do të jetë me rëndësi edhe për pasardhësin tim. Pra që qytetarët në një demokraci kanë të drejta, por edhe detyrime. Detyrime për të informuar vetë, por edhe për të ngritur, për të treguar aty ku nuk ka transparencë dhe angazhim, për të mirën publike, për të mirën të gjithë shqiptarëve. Një pikë tjetër me rëndësi që do t'ja thoja pasardhësit tim është që të ndërtohen më shumë marrëdhënie ekonomike. Deri tani marrëdhëniet Zvicrës-Shqipëri fokusohen tek programi i asistencës, i bashkëpunimit, por me zhvillimin e ekonomisë, për shembull në TIK apo turizëm, shohim interes, që duket i vogël dhe i kujdesshëm. Pra të theksohet bashkëpunimi ekonomik më shumë. Ky do të ishte mesazh për pasardhësin tim. Një mesazh për gjithë ata shqiptarët të cilët ndoshta në këto 28 vjet janë lodhur duke pritur dhe kërkojnë tikin nga Shqipëria të largohen për një jetë më të mirë. Shumica ndërrojnë Zvicrën, pasi dihet lidhja që shqiptarët në përgjithësi, shqiptarët e Kosovës, Maqedonisë dhe të Malizit, por edhe Shqipërisë kanë me Zvicrën. Një mesazh realisht për ata njerëz që duan të ikin sa më parë nga ky vend. I think stand up, express yourself. Ngrihuni, respektoni veten, respektoni tjetrin. Kështu ndërtohet besimi. Zoti ambasador, shumë faleminderit dhe shumë suksese në detyrën tuaj të re. Shumë faleminderit. Thank you.